Në gjykatën penale u shpall akt vendimi për vrasjen e hembollistit kroat Denis Tot, i cili ishte rrahur deri në vdekje para një klubi natën në parkun e qytetit të Shkupit. Prokuroria themelore publike Shkup shpalli fajtor të akuzuarit Angelo Gjorgjevski, Klementina Levkovska dhe Andrej Kostovski për veprën penale vrasje nga neni 123 paragrafi 1 lidhur me neni 22 nga kodi penal, ndërsa gjykata i dënoi me gjithsej 52 vjet burg. Sipas vendimit të gjykatës, Angelo Gjorgjevski dhe Klementina Levkovska u dënuan me nga 18 vjet burg, ndërsa Andrej Kostovski u dënua me 16 vjet burg. Provat më të besueshme për gjykatën janë video incizimet nga kamerat e sigurisë, të gjitha veprimet individuale dhe të përbashkëta të pandehurëve duken qartë. Është e padiskutueshme që ata kanë qenë në dieni të pasojës që kanë ndodhur. Rënja e Denis Totit, i cili ishte atlet dhe i fort, tregon qartë fuqinë e goditjeve të Angelos. Goditjet vazhduan. Më këm gulesja ishte Klementina, e cila edhe pse e morën, u kthye sërish dhe goditi në kokë. Si pasaj, fakti që Angelo dhe Andrej e tërheqin Totin dhe nuk i tregojnë ambulancës si dëmtuar ishte goditur, tregon se ata kanë qenë në dieni të shfaqjes së pasojës së dëmshme dhe kanë rënë dakord për mundësinë e kryerjes së krimit. Ndërkaq, të pandehurit e kanë mohuar fajsin për veprën penale vrasje, ata donin të gjykoheshin për rrahje, pretenduan se nuk ishin ndërmend ta vrisnin Totin. Procesi gjyqësor për këtë rast vijoi 2 muaj e gjysmë. Më 7 prill të këtij viti, Denis Tot ishte dërguar në klinikën e Shkupit për reanimacion, anestezi dhe kujdes intensiv Karil, pasi ishte rrahur brutalisht.